Skuadra kampione e Shqipërisë në volejboll për meshkuj Vllaznia Shkodrës duket se do ta ketë shumë të vështirë të mbrojë titullin kampion. Ecuria e saj në dy fazat e para të kampionatit nuk ka qenë ajo e duara dhe po ashtu volejbollistët Kuqe Blu nuk i kanë bërë një nisje të mirë as fazës së play-offit. Sipas kalendarit të kësaj faze në çerekfinale, ekipi Shkodran është ndeshur me Tiranën dhe ndeshja e parë është luajtur në kryeqytet. Ekipi Vendas ka arritur të fitojë me rezultatin 3-0 duke hedhur një hap të rëndësishëm për kalimin në gjysmëfinale, por duhet se Bardhë Blut nuk e kanë patur krejt e lehtë. Seti i parë i ndeshjes së luajtur në sallën sportive Farie Hoti ka patur shumë rivalitet. Megjithatë, në fund ka qenë Tirana që fitoi 25-23. Fitoria e këtij seti dha energjinë e duhur edhe në të dytin vendasit. Fituan me shifrat 25-18, ndërkohë që në të tretin ndonse më pak shumë rivalitet, por janë sërish ata që kanë fituar 25-21 dhe krejt ndeshjen me rezultatin e pastër 3-0. Me këtë fitore është qartë se Tirana ka hedhur një hap shumë të rëndësishëm për kalimin në gjysmëfinale, por edhe Vllaznia nuk është ende jashtë loje. Ndeshja e dytë mes këtyre dy ekipeve do të luhet të shtunën në orën 18 në pallatin e sportit Qazim Dervishi. Në rast fitoreje, Kuqe Blu do të barazojë numrin e ndeshjeve 1-1 dhe kjo do t'ju jap mundësinë të jenë në lojë për kualifikim. Megjithatë, do jetë e vështirë sepse ndeshja e tretë pastaj do të luhet në Tiranë të martën ardhshme. Në këtë mënyrë, duket se rrugëtimi i kampionave në fuqi të vendit do të mbyllet më shpejt nga sa u mendua. Largimi i disa lojtarëve cilësor ka patur ndikimin vet tek rezultatet e skuadrës. Megjithatë, edhe pak shanse janë në lojë për të dhe gjithçka mund të ndodhë.